Policia Kuksit ka vënë pranga 4 persona ndërsa ka sekuestruar armë dhe drogë. Sipas policisë, shtetas do të këmbeni një sasi lëndë narkotike, armatim dhe municion luftarak. Konkretisht nga kontrolli janë sekuestruar rreth 3 kg lëndë narkotike, 2 armë tip automatik, si dhe rreth 900 fishek. Policia e Kuksit ka finalizuar operacionin kopshti i Skacajve, ku ka vënë pranga 4 persona, ndërsa ka sekuestruar armë dhe drogë. Sipas policisë, këta shtetas do të këmbeni një sasi lëndë narkotike, armatim dhe municion luftarak. Konkretisht, nga kontrolli u sekuestrua në cilësinë e provës materiale rreth 3 kg lëndë narkotike, 2 armë tip automatik, si edhe rreth 900 fishek. U arrestua në flagrancë shtetasit me iniciale AH 33 vjeç, RT 23 vjeç, të dy banues në Puk. Gjithashtu, shtetasin iniciale KM 25 vjeç dhe FM 19 vjeç banues në Shemëri të Kuksit. Në bazë të hetimeve të kryera rezultoi se këta shtetas do të këmbeni një sasi lëndë narkotike, armatim dhe municione luftarake, por forcat e policisë kanë ndërhyrë në vendin e quajtur Qafshllak dhe kanë bërë të mundur ndalimin e këtyre shtetasve, të cilët lëvizin me mjetin tip Benz dhe Opel. Gjatë kontrollit të ushtruar nga policia në automjetin e tyre, u konstatuan dhe u sekuestruan në cilësinë e provës materiale rreth 3 kg lëndë narkotike, 2 armë tip automatik, si dhe rreth 900 fishek. Materialet do t'i kalojnë prokurisë rrethit gjyqësor Kukës.